Skandali i radhës është skandali Dubajt Expo 2020, ku 8 muaj ditë artefaktet e Kosovës mbesin në Dubaj, ndërsa kabineti qeveritar kthehet dhe pas 8 muajsh na vinë pa e ditur sakt se si është gjendja atyre e kështu me radhë, pra një ministre që i len artefaktet më kryesore, shtetërore, historike, originale në Dubaj, 8 muaj ditë. Artefaktet janë në menaxhim të organizuesve të ekspozitës ndërkombëtare Expo Dubai, dhe aty kanë marrë pjesë 192 shtete. Aty kanë vizituar 24 milion vizitor, dhe nuk jemi ne, Kosova, e para që duhet t'i kthejmë artefaktet më brenda një muaj ose dy muaj, për është menaxhimi që i besohet me sigurime që i kemi siguru si Republikë e Kosovës që të sigurohen artefaktet kthimi tyre. Të gjitha janë të kthyera dhe të pranuara nga komisionet e muzeut shtetëror të Kosovës, nga Ministria e Kulturës, dhe ne i ndajmë me ju të gjitha pranimet, të gjitha originalet, pyetë muzeun e Kosovës, janë ekspertët që kanë vlerësu, une nuk i vlerësoj artefaktet. Unë i besoj kompetences e institucionit që i ka pranu, dhe unë kam qenë në doganën e Kosovës, nuk kam leju me hy në institucionet tona artefaktet parë komisionet e vetë, fushave të ndryshme për artefakte, për minerale nga Ministria e Ekonomisë dhe për të gjitha tjerat komisione, pra me në nënshkrim të komisioneve i kemi pranu. Vonesat nuk jemi ne në kontrol, është faktori jashtëm, është Expo Dubai menaxhimi.